Vetëm komuna e Tetovës ka borxh në vlerë prej 14 milion euro, kurse bashkë me ndërmarrjet që janë në kompetencë të komunës, gjithsej borxhi është 24 milion euro. Kështu ka thënë kryetari i komunës së Tetovës, Bilal Kasami, në seancën e jashtëzakonshme të këshillit të komunës së Tetovës të mbajtur sot. Unë desha të informoj këshillin për një raport para prak i cili është përgatitur dhe i cili pasi të informohet këshilli do të jetë publik edhe për opinionin. Pra, informata është dorëzuar deri te këshilltarët, për atë të cilën deri tash është konstatuar, pra komuna e Tetovës ka si komun, pra si vetëm si komun ka 14 milion euro borx të konstatuara. Detyrimet e shkollave janë 77.000 euro, detyrimet apo obligimi borxhi i ndërmarrjes komunale është 9.69 apo 9.7 milion euro, borxhi i ndërmarrjes për parking është 187.000 euro dhe totali i borxhit të komunës me ndërmarrje dhe institucionet nën ingerencat e komunës Tetovës është 24 milion e 800.000 euro. Si pas ti, këto të dhëna janë si përfaqësore dhe si informacion për këshilltarët, kurse për opinionin do të dalim në të dhëna të detajuara ditëve në vijim, për shkak të tragjedisë që ndodhi me autobusin në Bullgari, ku 6 persona humbën jetën vetëm nga Tetova. Pikërisht për këtë tragjedi, komuna Tetovës ka ndarë ndihmë për familjarët me vlerë prej 1.000 euro. Për arsye se nga Ministria e Punëve të Brendshme, ende nuk e kemi informacionin e sakt se sa qytetarë të cilët janë viktima, nuk të cilët janë viktima, të cilët janë ata të Tetovës, për arsye se nuk e kemi këtë informacion, do presim deri në momentin e konfirmimit nga Ministria e Punëve të Brendshme për këtë informacion dhe ajo shumë do t'ju ndahet atyre familjarëve. Në seancën e jashtëzakonshme të gjithë këshilltarët kanë përkrahur vendimin për marrjen e një granti në vlerë prej 7 milion denarëve për furnizimin me kontinier dhe kontinier gjysmën nëntokësor të destinuara për fshatrat e malësisë të Tetovës dhe për qytetin e Tetovës.